në 13 të përbashkëta të cilat kanë startuar nga 11 janari vitit 2014, Qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës kanë firmosur më shumë se 23 marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi në fusha të ndryshme ekonomike, kulturore dhe sociale. Një pjesë e tyre ka nisur zbatimin kryesisht marrëveshjet që lidhen me asistencën dhe mbështetjen që Shqipëria jep Kosovës në proceset e integrimit dhe sfidës për liberalizimin e vizave. Po ashtu zbatim kanë gjetur edhe marrëveshjet apo memorandumet e bashkëpunimit në fushën e arsimit, ku mund të përmendet propozimi për heqjen e taksës së TVSH-s apo taksës tjetër doganore për importin e librit nga Shqipëria. Mbetet ende punë për të bërë mes ministrive të arsimit mes dy shteteve respektive për njohjen e diplomave. Sfid mes dy vendeve mbetet edhe shkëmbimi tregtar dhe heqja e burokracive mes dy vendeve, edhe pse pjesa më e madhe e marrëveshjeve mes Shqipërisë dhe Kosovës konsistojnë në tregun ekonomik, rezulton se shpesh të dyja vendet kanë vendosur bllokadën e produkteve të ndryshme, duke i kthyer subjektet në kufi. Ka më shumë nevojë për të shpjeguar, për të analizuar dhe për të bërë më shumë transparencë lidhur me rezultatet që kanë këto mbledhje dhe memorandumet e bashkëpunimit apo marrëveshjet e bashkëpunimit janë lidhur gjatë këtyre tre viteve midis dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës. Po ti referohemi edhe të dhënave, pra shifrave, shikojmë pra që në 5 vjet shkëmbime tregtare për eksportet, por po të shohim edhe për importet. Grafikun numër 2 duhet të regjistrohet. Janë pak a shumë të njëjta, me oscilacione të vogla, një vit me ngritje, një vit me ulje. Çka dëshmojnë që këto marrëveshje apo memorandumi bashkëpunimi nuk kanë dhënë një rezultat siç pritet. Pavarësisht kësaj, deklaratat e përmirësimit të klimës së biznesit nuk kanë munguar. Një tjetër angazhim është përmirësimi i shërbimeve të infrastrukturës dhe rritje së këmbimeve tregtare, por edhe këtu shpesh raportohet ulja e nivelit. Një marrëveshje tjetër e rëndësishme që ende nuk ka gjetur zbatim, por që po punohet ngushtë mes dy vendeve, është edhe ajo e ofrimit të shërbimit konsullor të unifikuar për të gjithë qytetarët shqiptar dhe kosovar, të cilët jetojnë dhe punojnë jashtë vendit.